Shfrytëzoi momentin e parë kur kufijt e Shqipërisë u hapën dhe erdhi për të vizituar vendin e sapo dal nga komunizmi. 31 vite më parë, fotografi Hans Peter Jost udhëtoi në fshatrat e Veriut duke fotografuar malësorët dhe sot pas shkaq shumë vitesh u rikthye për t'u dorëzuar atyre fotot e shkepura. Momentet e ritakimit, fotografi zviserian Hans Peter Jost vendosi t'i dokumentoi përmes një filmi me metrazh të shkurtër të quajtur Ku jeni ju? Ky është një film me metrazh të shkurtër, që tregon historinë time për kërkimet që kam bërë për fëmijët që kam fotografuar në vitin 1992. Është një fotografi me 5 fëmijë që më nxit të bëj këtë kërkim. Ai imazh më përcjell një ndjesi të veçantë dhe sa herë shikoj të varur në murin e zyrës, kisha mirakull se çfarë ishin duke bërë ata fëmijë sot, ndaj vendosa t'i kërkoj. Fotografi ka udhëtuar në çdo cep të Veriut për t'i gjetur fëmijët e asaj kohe që sot kanë ndryshuar shumë. Një pjesë ka arritur t'i takojë sërish. Me ndihmën e miqve shqiptar dhe rrjeteve sociale, disa kam arritur t'i gjej. Sot ata 5 fëmijë bëjnë punë të ndryshme si murator, lulishtar apo fermer. Një pjesë jetojnë në Shqipëri ndërsa dy prej tyre e kam takuar në Londër. Ky film tregon për tranzicionin shqiptar dhe përmes tij kuptojmë se si kanë ndryshuar njerëzit. Aty dallohen qartë vuajtjet dhe lodhjet e 30 viteve. Të gjithë njerëzit e asaj kohe që kam fotografuar nuk kanë patur një jetë të lehtë dhe këtë e kuptova kur i takova sot. Jost tregon se pjesën më të madhe të njerëzve që kishte fotografuar në fillimin e viteve 90 nuk ka arritur t'u dorëzoj ende fotot, sepse ata kishin emigruar dhe fshatrat janë lënë bosh.